Ne, si iniciator privat, organizojmë një B2B, që një biznes që nuk ka mundësi të ndjeki panajërat jashtë, sepse është mundësi financiare për çdo biznes që ndjeki panajërat jashtë. Dhe për t'i dhënë mundësinë edhe atyre që nuk kanë mundësi, hotele të vogla, tur operator të vegjël. Çfarë do thotë, cila është qasja e biznesit? Që nuk e kanë mundësinë të shkojnë, ne ofrojmë të mundësi duke sjellur B2B-n e huaj në Shqipëri. Po kjo gjë mund të bëhet edhe më e madhe në rast se bashkëorganizator në këtë B2B, për ata që nuk kanë mundësi të shkojnë jashtë, të ishte edhe AKT-ja.